Qeveria e Kosovës është e gatshme që të punojnë në përshpejtimin e procesit për formimin e asociacionit të komunave me shumit serbe, por ajo ende nuk ka marrë ndonje draft statut të propozuar nga ekipi menagjues, i cili është përgjegjes për hartimin e kti draft statuti, i kanë thënë televizionit tonë zyrtarët e qeverisë. Në qeverin e Kosovës thonë se Serbia po e prolongon krijimin e asociacionit për të ndërlidhur me marveshin finale, duke shpresuar se do të përfitojnë më shumë. Ndërsa nga zyra e presidentit nuk e kanë komentuar nëse asociacioni do të përfshiet në marveshjem finali. Por, kryetaria e komisionit për punti jasht me Vjosa Osmani thot se qeveria duhet e jet e kujdeshme që asociacioni i komunave me shumit serbe të mos ketë kompetenza ekzekutive. Uh, Natërështë që krimi asociacionit uh, të komunave mund të uh, ketë përkrahje në Kosovë vetëm e vetëm në qofë se në përputhje të plot me vendimin e gjukatës kushtetuese uh, dhe në qofë se a i vendim e shihni që e ka reduktuar në tërsi rolin ati asociacionin në rolin e një oje që e të thjeshtë e cila nuk ka asë një kompetencë ekzekutive. Në qofë se do të bëhe në atë mënyrë natyresht nuk do të kishtë ndë një rezik të madhë për funksionalizimin e brendshëm të Kosovës. Analist i Politik Artan Muagjiri vlerëson se në marveshjen finale mi disë Kosovës dhe Sërbis ende nuk dijen se cilat tema do të përfshien. Nuk e përjashton mundesin që të përfshiet edhe asociacioni i komunave me shumis sërbe. Po, eksiston një një gullë shumë madhë, sej, ketë, e madhe e i përket marveshjes finale, pra eksiston shumë tema e, si që është korejgjimi kufive apo që është e gazivodës e kështu me radhë, të cilat demarkacioni kufirit me Serbin, të cilat prit që të e, finalizohen në atë marveshtje totale përfundimtare, kështu që nuk është larkmensë që edhe që është e asociacionit të përshqiet në të, nëse e, do të mund të konsiderohet si një loj balanci me tema tjera, pra e, nëse e, do të konsiderohet se Kosova duhet të fitoj dishka dhe të hum dishka, po ashtu edhe Serbia. Kryetarja e Komisionit për pun të jashtë me Vjosa Osmani kërkon nga presidenti të ketë kujdes në raport me Serbin, sepse Serbia qartazi potenton ndarjen e Kosovës, duke e përdorur edhe asociacionin e komunave me shumis serbe. Për një rrugë e cila është trasuar për një kohë të gjatë nga qarqe shtetrore e akademike në Serbi, et, si pas të cilave në qofë se shumë nga publikimet të tyre kërkohet edhe ndarja e veriut, edhe një asociacion i komunave sërbe për komunat e mbetura në juk. Pra, kjo do të ishte shkatrimtare për shtetin e Kosovës, sepse lire që do t'a acopton të atë, por për teritorin e mbetur, do t'a bënd e Kosovën tërsisht jo funksionale. Analisti Artan Muagjiri thosë se asociacioni nuk prite të ketë kompetenca ekzekutive, sepse në marveshin e Bruxellit është thënë që gjukata kushtetuese e Kosovës duhet të shikoj nëse ka shkelje të kushtetutes. Gjeja vetë me e mirë në marveshen për asociacionin është se e, e, versioni final do t'inë nështruat gjykatës kushtetuese dhe ajo gjithsesi se nuk dhe t'lejoj që kompetenzatës e saj t'i tekalojnë ato të kushtetutës e Kosovës. Për e si institucioneve të Kosovës kanë deklaruar se nuk pranojnë themelimin e asociacionit të komunave me shumit serbe, i cili është në kundeshtim me kushtetutën dhe ligjet e Kosovës.